simptoma dhe shpesh nuk dinë edhe me i transmetu si të rritur, se na dhe i përbolizojmë pak na të rriturit, kur shkojmë te mjeku, pak prej frikës, pak pse kemi një ori, pak pse lexojmë. Një 19 vjeçar mund ta tregoj pak më thjesht. Po, besoj që me qenë se janë të rrolla rastet, tash mos jetë alarmues për prindërit, patjetër rastet të rrolla janë ato në moshën 18 vjeçare që i diagnostikojmë, por ndoshta është edhe më lehtë diagnostikimi sepse zakonisht edhe një fëmijë 13-14 vjeçar, më që është i rritur, mund t'i shpreh simptomat e veta, pra mund shet që nuk shoh me një sy ose kam një dobësim, por shpesh edhe të fëmijët janë simptomat ndoshta më që bien në sy. Me qenë se ata janë një grup mosh që nuk ankohen zakonisht fizikisht në probleme të ndryshme. Pastaj tregojnë ndryshimin. Manifestimi i simptomave aty për aty është shumë alarmues edhe shumë tërheqës i vëmendjes për prindin ose kujdestarin në mënyrë që ta kërkojnë një këshill mjekësore.